Ju flet Kosova e lirë. Ju flet Kosova e lirë. Kjo frazë që u bë shumë e famshme gjatë luftës u risoll të martë në Skënderaj. Ajo u bë në ditën e çlirimit të këtij qyteti, që i fundit e shpalli lirinë, por ishte i pari ku nisi lufta. Kjo sipas veteranëve nuk qej rastësi. Me 12 qershor u çliru Kosova, më njëherë prizren e vende tjera, kështu që Drenicën për përgjithësi Skënderajin e kanë lënë në fund, arsye qëllimisht nuk e ngop. Me zëfat ato vujtë, ato tortura, ato maltretime, ato vrasje, ato djegje që kanë bërë në Drenicë, nuk e ngopë me atë. E njësoj nuk po e mendon bash luftetare i ti. U shku faza faza të ndërhy, dhe në kina posë fatën gjështë. Por Emin Gjahu ka tjetër atë mbetje. Atë ditë, kërë parhalej që u shtu mjërë më të rritë, që parhalejnë u shtrija dhe policia jënë, venë që me komodë një tëgë i veteranëve të luftës, që shë bojnë të në ushtri të botës e këtë dyjaja, neve asë ftejsës në kanë që. Qerek Shekulli i Lirisë Skënderajt u shënua me diso aktivitete gjatë gjithë ditës.